Dgjoj, e keni dëgjuar ndonjëherë gafore blu? Loj dhe kjo, çfarë është? Kjo është loj edhe kjo. Po, blu. Kjo, a, bravo, kjo vret peshkatarët. Si. Mm. Kemi fakte. Me gaforen blu, bes. Në lagunën e Emergjanit në Lezhë, peshku dhe ngjalat janë zëvendësuar nga gaforja blu. Në lagunën e Emergjanit në Lezhë, aktualisht mungon peshku apo ngjalat. Në rrjetat e peshkatarve, bie vetëm gaforja blu. Mire, pasë me shumit. Që kam përtu peshkullive? Po pra, edhe mave, mashallah. Si pas peshkatarve, kjo gjallëse është grabiqare, pasi zhduk peshkun dhe shkatërron materialet e peshkimit. Po, kanë gaforën vetë. Kjo nuk e len kjo, kjo turët vetëm me grabit, me hongër, se do të me hongër peshka jo. Pa tjetër. Kjo gjallëse ujore ka mjaft vlerë monetare, leku letër. Në të kushte, gaforët i nxjerrin në breg për të ngordhur dhe me pas i hedhin sërish në lagun. Na i lëmë ja i paradite ose i mas ditës atë ngordhin, që mas më ështu, mas më dojnë mi këmushtu prapë për marë prapë. Gjitha i lekë më plinë. Edhe, atë i hjedhin prapë, si më thonë nuk ngordha, mas i ngordhin. Mas i ngordhin, nuk ka vetë më njëta shesin, nuk ka vetë më njëta shesin. Akoma jo.